fare të një më konë komandonte. Ndryshohet kushtetuta më pastaj. Edhe shka, me bën kushtetut që... Parashijet edhe... Po, jo, s'po themë në më bë, po parashijet, pra, ndryshohet kushtetuta dhe... A është kushtetuse që kjo? A kushtetuse që kjo? Qka nëse ndodhë bashkimi Kosovës me Serbin? A lejën kushtetuta e Kosovës? Qka ndodhë? Referendumi ndrohet kushtetuta. Po, ka kuptuar marr konceptin ti? Jo, po këto pa duhet dal. Çi kanë ti ban marrveshje? Kur ka marrveshje? Po. Politike. Çi komandon ti mëkon gjithmonë serb? Po s'po e lidhon, pse duhet me qenë gjithçyshë se çfarë? Po çi marrveshje për ta kapur 2013-ën, e të morrvesh që ta ekspertat. Unë s'moj me besu çysh e ka qit dikujt na përpara ka thon komandon ti mëkon serb edhe po çi kjo e ka lënë. E tash çta? Çta të njëjtit? Mu vuli kuvend. A vetë menaxhimi, kuptosur në fjalën asociacion, e keni bërë keq, e keni bërë mirë. Ju veç duhet me shujt edhe me këshir Albini so po mund të mjafshi bërllogën që e keni lënë. Çkaç? Kështu në fund opozitës? Po, s'kan drejt me fol mata. Me çtu bërllogët, unë jam të thonë, po pse po vol, po na e kanë lënë der. Apo kupton? Po vetëm vetë vet vendosja ka thonë se do t'i shpor. Po edhe jena tu i zhbode. Po ju jeni tu i zhbo. Ju jena, ju po. Ka asociacion zoti Bosha. Gjoma? Që zhbode nëse ka asociacion. Perfekt, që ku i ka marrë veshje që të. Merë i ledzoj të dyat. Jo, une se ledzoj. Ja, ja, po, po, që e vegi. A e këndë gju kurtin, që thot? Qërë që të? Ka asociacion thot, a e këndë gju kurtin, që thot pika 10? Qërë, gjoje që të fjollë në asociacion. Po jo, jo, që pika 10 ledzoj e. Po, që të ledzoj e ne. Që thot pika 7? Nuk ko, zajet nic, nuk ko. Apo do me gjithë ti me zara? Jo, kurti thot ka asociacion. Ko, po, që si asociacion dzoja vesha iste. Me këtë respektin për të dhe për këtë asociacionit të dhe t'juvit. Kresuësja për t'a theme, për t'a bërë statutin asasionit, nuk është ahiste, është bashkëpunëtoria me afer të fuqishit. O, ajo është, po, pa, ajo pësipa. Dhe që këtë dratë, pra, ku më diskutu, me du majnë në Bruxelles. E, ja, s'ka më diskutu, aja, pëshet, ashtë, e, këtu të përkujdes këtu të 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 me u diskutu, apo? Po. Kush e drafton? Që e kotërshja që bën draftimin e qëti statuti? Kush e ka bo marveshin që me draftu ata? Albin Kurtia, këta. Kush këta? 2013 e 15 e parashet qëta. Po dhe kri... Po dhe? Po, ju na. Po, vetëm edhe aty e parashet, statuti shkën në gjykatë kushtetuse. Veç ngoj e mirë. E parashet. Kush i ka zgjedhë që ta, se ti përdu, janë ata në parlament Sërbisë që kanë me ta draftu statusin. Kush i ka zgjedhë ata? Se s'pije Kurti. Nga më shpak. Nga më shpak. Po, pse për lehen Kurti me shku njëti në avas, pra nësë është këtë, e dëmshme, pse s'me jek? Po, nga më se shumë ti kalëzojnë, anë a këtë sanë që kena mi bon. Kur ti shkon me... Po jo, po tani pjo akuzon një transparent, për qëta, që timonim shef cenet. Jo, Simona, po na po dollën fitimtor, të këshyra rezultatin. Jo, rezultatin halos e shef. A mos mëjmë ta qitë. Kosova halos e dhe rezultatin. Ta shqyre, one për shumë dhe e takoj ma shumë zamanës kërministin edhe bisedojnë, apërshka kësa dhe është në gjore për këtu. Ta shtë, kush e drafton, është caktu. Edhe ka qenë pjesë e marveshjes. Ta shtë, ata kanë me prezentu, e kur prezentuat, na e bojna vlerësimin edhe thujna, a është mira keqë. A për këpëtan? Po nuk është ajo të ashti, ata na e prezentojnë edhe na e pranojnë. Se që shë ka me ndodhë? Kur delë që këtë drafstatus dhe të e, a jo këna thonë që është qështu. O, këta i kanë zgjedhë që ta 4 veta, që janë sërbë, që kanë me draftu edhe normal, që ata janë vegele vëqicit dhe kanë morën me shkru një që shduin vetë. Po ta ne vorët pej neve, a e pranojna, përshkak se ta ne e ki letrën e Mogherinit, e ki letrën e Sholet edhe Skoboret, që thot nuk ko asociacion që të senë në kushtetutën, edhe kundështojmë rrëtësish kërimin e qëfar do e në tinteti që i përnjohë në Republikës Sërbë në Bosnjë Hercegovinë. Po kështë... Që kaqë. Po para këtyre kanë garantu Shëboja, kanë garantu edhe prezidentë Amerikanë, po vetë vëdojtë që kanë kundështu edhe në atë ko. Po a, epse në shkuj qëta 2015-ën pro, mos e thëshin të Amerika? Po, pikrish se i kanë besu garantës Amerikane. Po a. Që sot vetë vëdojtë që i besën. Edhe shka dëllë? 2015-a? Në kena thonë, veç pak, 2015-a në kena thonë është keq, keq,